E já dali. Urdra. Tani do të thras një vajzë, një aktore, shumë e zonja, e cila përgjithsisht lëvroz zhanrin e teatrit, po kur del televizion bën gjëra pikante, me duart rokitje të fortë presk Egla Cenon. Hajde Egla. Fort, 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 fort duart rokitje. Tani. Si jemi Egla, a jemi me Egla, më dëgjoj me vëmendje. Pupël mi pupël trupi saj. Egla, më dëgjoj me vëmendje. Sot do kesh fatin, sot do kesh fatin të luash këtu në skenën e duplexit me një mjeshtër të madh. Me nderin e tre kombeve, me fituesin e 22 çmimeve Golden Globe, 4 Oscar, të cilat i ka refuzuar pa i bërë publike shkaqet, me princin e Shkodrës, nën Shkodrës, mbi Shkodrës dhe Shirokës, të madhin, të paraqitshmin, Julian Dedën. Mendova se ishte i tjetër. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit, faleminderit. Juli. Egla, e morë vesh, a e morë vesh. Juli, un po. Ha? Un po çmendesh, amor zotin, po çmendesh, ata shikoja nga afër. Un. Ah, shif shif. Se amor zotin, e di se. Ofro, ofro, shif shif ako. Mprek, prek. O zot, Juli, je Juli, ta adhuroj ti, je shumë i famshëm. Faleminderit, po mos e shoh shumë se. Si je ka i famshëm? Se jam. Po jam se zakonisht i bëra kakën teatrit dhe dola në televizor. A më tani më... Dola ka 15 vjeqë i dalë televizor, atë njofi njerëzit, atë njofi njerëzit në rrugë. Njofi, o shish njofi më... Polici më hap kraun, e dhe halë fotote... Test, më njofi polici më në rrugë. Po certifikate që e marë para... E certifikate edhe unë para dhe marë, gjithë para dhe marë, më ka të qërë... A, po e në shpia rrugë. Po, tani, është aji, website. Edhe, po, po, edhe lekte mija në bank para dhe... Julje! I famshëm. Po, jam. Mendon dot këtë gjë, unë, si se mendon, më e mendon, më e mendon. Unë, si t'ja bëj të bëha me famshëm. Si t'ja bësh ti të bësh e famshëm? Se qërë? Shiko, shiko, jo, ti ke, shiko, ke shumë të drejt, po, kështu si që e ti nuk bësh dot. Që du më thënë kjo? Qa mi qërë? Se nuk, dëmën, të mungojnë ca gjëra, Egla, dëmë thënë që... Qëfar gjëra është, Juli? Përveshë se du t'dash Ta shi, duhet kesh minimalisht, duhet kesh e qik buz, do me thënë. Do me thënë, duhet kesh buz nga këto. Unë kam buz. I keni patur tune nga këto. Aje. Jo? Jo, ndo një rrug tjetër për të bërë famshme. Po se ti... Kam bërë shkollë unë, ju. Lere, më varje me shkollë, varje shkollë, varje shkollën. Po për të bërë famshme... Varja shkollës. Shiko, duhet kesh, shiko, që ta thëjmë tu, duhet kesh ca setet, do me. Qfarë janë asetet? Ama, si dhe, si dhe. Do t'kesh qik më te për cicë, më kuftim. Cicë! Po ku shkom shumë e drejtë? Cicë, shqyrë sotit kam. Po që ke, po kjarë duar kjarë duar po shfarë. Me këto që në ndodhe, Jull, po kam. Me këto që të ndodhe, po ku i kemi, si shofim gjë. Po, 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 si rem, varë. Jull, cicë i kam dhe më përqenjë kështu si janë. Po jo, mi jo, duhet i kesh, të kesh, të shofim, quna tu, a bëjmë quna. A shifni? Si jo, për... Po mirë, vetë me cica, po... Ja, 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 ja. Njeri u i për... Ja? Po si mund të më falë... I eqim cicat... Po jo, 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 nuk do të eqim, se ne do kontribojmë për këtë ditë. Mi se e zjidhun këtë punë, e zjidhun këtë punë. Pa tjetër, do... Do ju sjellun... Në regull, në dispozicion, ja. Do sjellun formën se si zjidhet kjo. O, me... Eki, kujto vete në fillimet e tuja dhe ndimoja këta aktore në re. Shti se do të sjedhin pak famë. Ika! Zemra! Qa nevoj kishe? Zemra, mirë se erdhe, falde. Ja, të shpikoj, të shpikoj. Ideja është tu që vajza... Si e? Vajza shekla. Vajza shekla dhe ka ardhur të bëhet pak e famshme. Filim, me burin tim qa plani ke? Jo, asigjo, asigjo. Nuk, e kam kolege punë. Êshtë pazarar. Êshtë pazar, nuk përgjë. Dhe i duham të japim pak famë, e kupton nga ana juaj. Si unë? Pa, si unë. Po, si ty. Pak të njërë të bledhësh vetën. Faleminderit. Fillëm dhe shumë. Kemi nevoj për pak parakolp që tjetë e famë shëse këshu. Shku vete kjo këshu? Ti do të më thënë... Për në mëse të japën, do fuqi. Ma e largë duartë. O, me ju litë lutëm. Hajde pra. Seko, mi e muzea që... Hajde se unë me këtë e mboj famë shumë. A, s'pë heqë do të? Mire mu. Ikla, provoje me këto i herë. Ja fusun, jo ti, jo ti, jo ti. Për nuk bëjmë unë e famshme me cica, tu mbaci e me cica, me cica, jo me cica, nuk dua cica. Ke probleme këto cica tje? Nuk dua cica. Ha? Po turpë e vjibra, të pjerë dhe shabdej, se unë me këto e marrogën. Mos më bërtit farë, Juli. Ha, do të mëre. Ha, do të mëse ka të modë.
I leti sa truk dhe më. Shi me taga më. Miru pafsh. Një duar nuk ide për zonjën e rënd. Një sekund. Cica, Ingrid, një gjohë. Duhet t'i kështë pranuar. Duhet t'i kështë pranuar, po a do t'bosh e famshme? E famshme po, po s'ka cica. Okej, s'ka cica, atjerë. Duhet kemi elegancën që na karakterizon, se nuk mund t'jesh që. Ku ta gjej unë këtë elegancë? Pastaj unë elegante jam e ju. Elegancë, elegancën e këtu në televizion i themi i kësaj. Fali pa nga eleganca jote kësaj aktore tre. Tani do ta them unë se si kush e sjell elegancën, okay? Ja, se do ta sjellim atë. Ladies and gentlemen, Mignoni. Turian, na bezdi se një orar pa përshtat. Ky është, t'ju prezantoj. Ha më lali. T'ju prezantoj, Mignon. Është Egla, një aktore. Ka probleme me burin, lërë se e kuptoj. Jo, jo, jo. Ta sero lali burin, ta telendisun. Ua, sa të bukra këto fantastike, fantastike. Ska, ky është, Egla, ky është një, le themi, shoku jon. Sidomon si jo, ti se ti vdes. Ta bërë, lali. Atere, Mignon, Egla do të bëhet e famshme. Jam i pa dëmshme femra. Egla do të bëhet e famshme dhe do pak ga eleganca jote. A, perfekt, ti ke personi dur, lali. Hajde, kalu këti nga anë. Shka, pak, Mignon, nuk të bëngjë, nuk të bëngjë, është i pa rezikshme. Kalu nga anë e shpirtit, s'ka gjë, se unë du t'a heqë, mos ki mera. Atere. Të ta mbajon Mignonin. Jo, jo, s'ka. Atere. Në fillim, nëse një femër i ka asetet e saj, kotë që i ka nëse si shetë. E kupton? Asetet. Pra, nëse ti shko një lokal, dhe në lokal, asë një unë i se mori vesh që u fut e mrena në lokal, dit nga lokali si e kotë. Pra, il prap dhe provoje për sëri, e kupton? Atër, për të yrë në lokal, ka disa lojnë njërash. Okej. Ka rasi ku t'hape dera vetë. Po s'tu hape dera vetë, futit shtyme me mulaqë. Fa, e nëzjetë. Fa, ku hape dera, op. I futit pama aty pytë. Olti curi, këtu është? Jo, po se olti curi dit nga lokali se është kotë. Falenderit shumë për këshilë. Ate, pasaj, nëse është olti curi dhe kjo lokali, këtu ke sa dush me shkuj perspektivorë. E kupto? Perspektivor. Ka perspektiv të ta shumë pra. Perspektivor. Atër, futesh, i fiton zemrat e këtyre me i trotullume, e kupto? Mirë. Dhe direkt i futi foto këshu. Po, falimderit. Dhe direkt like, 8000 like, komente, të hëngë shatë. Falimderit, Julien. Po, Mignon, falimderit, rosh, prak. E, mos të thirë për gjera me grave, vetëm për gjera me burë, si këtë gjera me grave. Po, pra. Mignon, largo, Mignon, një duatë rëkidje për Mignonin. Largojët Mignoni. Që tani, më nësill cica, mësill... Egla, reportohu për të që ndodhë në skenë. Unë jam gjithë kjo aktore, ti më thu mu vër cica, vër bët... Po deshe për gjithë të aktore... Unë të thash, mjep në një këshill, të kution... O, vajza, do të shikjo në këshilla, po t'jam... Kam 100 vjetë punë edhe nuk... O, zoti, më për kusë mërvesh, më kjo... A di, o, këshilla, po t'jam... Këshilla, qa, nuk vë cica unë... Nuk vë cica, jullë... O, duhet dalesh me brek, bosh e famshme këtë vend, e kuptot ja po jo? Me brek... Edhe unë i kam djerë brekat. Qa thume? Me brek, bëja. Me brek del unë, mërzotin, na. Qaj të bëmë? A do me brek? Qaj të bëmë? A më thume brek, se në revi kosa. Me brek. Na, pra, me brek. Na, ha. A do një, ja. Dhe e këtë doli me brek, ha. Me brek, mërzotin, me brek. Qa të rëtërkisë? Ngrim, moj, se në ranë dhomët, mërosë, me të pesë. Po, Po falë, a... Po pëse i ulemi, që bërëmi? A më the til me brek, mërë zotë? Nuk tash til me brek, bëj është... Të gjoha një... O, zotë, më pëqarë do brek dhe kosma dushit ke veshur me. I sekon, falë. O brek të thash në kuptimin simbolik, më jo brek të amam. Që do me thëmë? Dhe më thonë, këta janë brek... Brek simbol janë... Op... Janë tre pejnë... Asa në të rezi e këti ti. Ti e ke në të rezi se e burë. Në fakt ju, të gjithë ju burat, këtu e keni shumë në të rezi. Disa në të rezi e keni shumë në të rezi. Shumë, pa dhe ju në të rezi e keni shumë. Unë të isha burë, të isha burë unë si juve, do isha... Do isha lumtur, më zonë, O s'ke që do, më jashtë si jemi si të vërbek. A të tonim ti ishim bura? Po në nabin flotët mi. O gra, qoftë me bo cicin këmër. O, kjo, po dhe ti mund është me bo komi. Po jom... O, dha, dua të shkruaj... Dua të shkruaj e një tima, me bo cicin atër. E, glace! Qa do përshme?
Çfarë fal fal, çfarë do bësh? Çiçin, më çiçin, çiçin, po çfarë bësh me emrin? A më shkruaj, pas ne nuk e shkruaj emrin me çiçin, se po patjetër. Un dua të jem burr, ne duam të jemi burr. Sepse, sepse kemi qef, moj gra, kemi qef të hajmë një akullore të vetme, pa të ndjesin që po na shohin të gjithë si e lëpim, apo si e fuzion në gaz. Dgjo, e ke gabim se edhe ne burrave kanë filluar na paso si e lëpim. S'ke fare. Dhe ti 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 është vërtet. Po lemë na lemë mbrapa, po lemë aty ku është. Bop. Dhe më e rëndësishmja, kur të kthehem në shtëpi, o Jul, teta, do doja ti bërtisja gruas time. Ku je mor ti? Pse s'ma ke bër gjellën gati në tavolinë, ndërkohë që ajo ka gatuar për 5 fëmijë, i ka dhënë cic djalit të 6, po flet me shoqen e saj në telefon për t'i shpjeguar si është historia e dashurisë me dashnorin e tretë. Edhe ky vërtet, këtu për këtë do ta di. Fal, pyetje kam, po pse bëni gjithë ato fëmijë me ti motor? Pa, shumë jetë mbrojtë se sa dush. Për këtë do ta di mbur. Si për këtë duhet të mbur, mos bëj fëmijë ti, maje, majeve, majeve, majeve. Por jam e lumtur, që jam grua. Edhe un jam i lumtur që jam, domethënë, këtë doj. Jam e lumtur që jam grua, edhe pse, nuk më pëlqejnë shumë gjëra. Nuk më pëlqen që në qofë se një grua bën karrierë, të gjoj në një zëçkë që na vjen kështu emën, se kushe di me kë ka fjetur, ajo, nuk më pëlqen. Edhe burrat flenë me dika, se shpërë. Jo. Nuk më pëlqen, që kur një grua është e zonja, të thonë bravo, si mashku ka, nuk më pëlqen, grua e është grua. Nuk më pëlqen që kjo grua, kur thotë jo, ka gjithmonë një hije dyshimi që... Ja ka qevi vetë kërë nga të smonë dhe një mashkull. Jo, mërë, jo, jo, jo. Jo, jo, i sekund, i sekund. Qo se grua, në qo se një grua, thot jo është joja jo të jullë. Po jo, pra jo, jo, se ne imi mësuar që gruaja, femra, kur thot jo, thot ndoshta. Kur thot ndoshta, thot po. E pra, të të kam. Ore, një grua, mund t'i këtë thonë, jo, po, më falni. 99 burrave, ti... Je i 100, ti e të thot, jo, më është jo, me jo, jo, jo për këtë, ti duhet a dhunosh, ti duhet a kërcënosh, vetëm se jemi i fuqishëm ti, jemi i mafti, jemi më, jo, edhe e fundit, Jul, ase jam e nerva tani, e fundit, ku është shkruar më, ku është shkruar që një grua, në mënyrë që të respektohet, duhet jetë model virtyti, edhe pasërtie, edhe dlirësie. Ku është shkruar? Ja ka që kësha. Pa. Zonja dhe zotrin, Egla Ceno. Ti marrë këto poturët e mija me vetë? Nuk do doja t'isha një grua që dalë shumë rrugëve njerë. Nuk ka më pogër mërë zonë. Vetëm se ka një gjë, Egla, që ta dishti, që se nuk e thamte. Një poturët e mija. Që një grua në raport me një burë, në i burat më të kemi shumë të mira, dhe shumë përparsi në jetë, po një grua ka fatin të jetë nën, ne nuk jemi dot. E, për këtë të grua, më në lukë të nga. Apo jo? Doja në zotri në Eglja, se janë një duar të kitje, një performans reflektu se këtu në duplet, dhe realisht, gra shqiptare janë magji, dhe dua që ti bëni gjansa po të dini nga emisioni, dhe po ishit me gratu përqafojni se si bën keqë.